Këto janë, si që imaginoni, ditë dhe orë intensive për opozitën. Dita ka filluar me takime me partnerët tanë ndërkombëtarë, që po ndihmojnë Partinë Demokratike, janë gatshëm ta shtrinjë të ndihmë edhe tek partitë të tjera të opozitës, për përgatitjen e Partisë Demokratike që të adoptojë sistemin perëndimor të primareve dhe zgjedhjeve të kandidatëve për deputet me sistemin një antar një vot, që tani është në statutin e Partisë Demokratike. Për dy ditët e ardhshme, partnerët ndërkombëtarë të Institutit Republikan Amerikan dhe më pas partnerët e Partisë Konservatore Britanike, në bashkëpunim edhe me Fondacionin Konrad Adenauer të Partisë si motor Kristian Demokratë Gjermane, do të përfshihen në një asistencë të vazhdueshme ndaj Partisë Demokratike që të nisë zbatimi i rregullit të kushtetutës tonë, të kushtetutës Partisë Demokratike për përzgjedhjen e deputetëve të ardhshëm, kandidatëve të ardhshëm për deputet me pjesëmarrjen dhe përfshirjen e gjithë antarësisë së Partisë Demokratike. Ky në vetë është një hap shumë i rëndësishëm, sepse është pjesë e rëndësishme e rrugtimit të shpresës që kemi nisur bashkë me shqiptarët me 16 shkurt. 16 shkurti është mbi të gjitha një rrugtim shpresë, i cili do të mund sistemin e frikës që Edi Rama, me cilin Edi Rama ka sunduar vendin këto 5 vite gjysmë. Dhun, frikë, kërcënime dhe propagandë, përçarje dhe mashtrime. Këto kanë qenë veglat e sundimit e Edi Ramës. Por sot, makineria Edi Ramës është shkërmoqur. Dhe këtë e shohim në vendimin absurd për të mbrojtur parlamentin ilegjitim nesër me një regjim ushtarak, ku policë dhe ushtarë që detyrohen të sjellen si policë, duan të i mohojnë qytetarëve të drejtën për të protestuar, e drejtë kushtetuese, e drejtë themelore e qytetarëve. Opozita dhe qytetarët e bashkuar do të vazhdojnë aksionin e përbashkët kundër këtij parlamenti ilegjitim, kundër kësaj qeverie ilegjitime, e cila është kapur në flagrancë, duke bashkëpunuar me krimin organizuar, si shtregon dosja 339. Edi Rama, dosja 339 është makthi yt. Ti e di fare mirë se për te minutave që janë botuar nga zëri Amerikës dhe nga Birni, çfarë përmban ajo dosje, uroj ta dish se çfarë përmban edhe dosja 184. Të dyja këto dosje do të zbardhen. Drejtësisë do t'i zgjidhen duart. Të gjithë politikanët e përfshirë me kokat e krimit organizuar do të shkojnë para drejtësisë. Dhe shqiptarët do të kenë zgjedhje të lira të ndershme. Një kuvend të zgjedhur nga ata dhe jo nga krimi. Një qeveri që e pllogari para atij kuvendi dhe para shqiptarëve, jo para kriminalëve dhe oligarkëve. Kjo është pengesa për ulin e taksave. Kjo është pengesa për çmimin më të lartë të naftës. Kjo është pengesa për papunësinë, varfrinë që ka pllakosur. Kjo është pengesa për gjendjen e mjerueshme të shqiptarëve, për emigracionin që ka arritur në shifra rekord që nga fillimi i viteve 90. Ne jemi të vendosur ta heqim këtë pengesë. Dhe për të hequr këtë pengesë, na duhet një parlament dhe një qeveri që të japë llogari vetëm para njerëzve. Për këtë arsye, duhet të jetë produkt i votës njerëzve. Ndaj betejë vazhdon e do të vazhdojë ditë për ditë, si në aksionin qytetar, në protesta, ashtu edhe në rrugtimin tonë të shpresës, të alternativës dhe të nesërmes që shqiptarët do të kenë. Një mesazh është i qartë, tashmë dhe po vjen gjithmonë më i fortë, jo vetëm nga qytetarët shqiptar, por dhe nga ata që i duan të mirën Shqipërisë dhe e duan me të vërtetë Shqipërinë në Europë, nuk e kanë thjesht fjalë goje, që kështu nuk do të vazhdohet më. Dhe ne si opozitë do të qëndrojmë krah për krah qytetarëve në çdo betejë, duke nisur me nesër në orën 10, kuftoj të gjithë qytetarët të bashkohen protestës të njoftuar nga opozita për të shprehur mos pajtimin total dhe kundërshtimin absolut me këtë parlament ilegjitim dhe me klonimet e dështuara që Edi Rama do përpiqet të shesë nesër si fasad opozit. Nuk ka për të pasur fasad opozit. Orët e këtij sistemi kanë filluar të numërohen mbrapsht me 16 shkurt dhe nesër është një ditë tjetër për të treguar që shqiptarët janë të vendosur të marrin atë që ua kanë vjedhur. Të drejtën e sovranit për të përcaktuar vetë qeverinë, parlamentin që u takon dhe për t'ia hequr këtë një herë mirë nga dora krimit organizuar dhe oligarkëve që sot përfaqësohen dhe mbrohen nga Edi Rama. Zoti Basho, cilët janë zyrtarët e lartë të përfshirë në dosjen 189 që ju sapo thatë?
Edhe një tjetër. That që Zoti Rama do përballet edhe me një tjetër dosje përveç 384. E di për po. Cilat janë zyrtarët? Do kemi kohë për të zbuluar çdo informacion që na vjen. Dhe natyrisht detyra dhe nderi ju a kërkon këtë pyetje t'ia bëni prokurorisë, sikundër të pyesni pse janë vonuar hetimet, pse nuk zbardhën dosjet. Zoti Basha, gjatë kohës që ju prisit aleatët, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ka dhënë mandatin 4 deputetëve dhe po nis ajo që po quhet opozitë e re. Ndërkohë që majoranca u shpreh më një herë duke theksuar se po kërkon votat për ndryshimin e kodit zgjedhor. Keni një koment? Çdo hap i një kuvendi ilegjitim nuk njihet nga ne. Asnjë ligj, asnjë vendim i një kuvendi ilegjitim që mbron dhe përfaqëson interesat e një grushti hajdutësh të kapur duke vjedhur para të shqiptarëve dhe një grushti kriminelësh të kapur duke vjedhur votat e shqiptarëve nuk njihet nga opozita. Këto janë pra vendime të cilat absolutisht nuk kanë asnjë efekt në rrugën që ne kemi nisur. Faleminderit ju.